de pletra, topăr și bnie, e un mitroviță de ringusie. Canșche pletra, topăr și bnie, e un mitroviță de ringusie. Ceac prei bosie, o netosfie, n-ad gosobo, e n-pamne vie. Ceac prei bosie, o netosfie, n-ad gosobo, e n-pamne vie. N-ad gosobo, e n-pamne vie, e uvi. Să trimi o iaca Marie, n-ad Kosovo i-an pavle vie, eu vi să trimi o iaca Marie, vi să trimi o iaca Marie, me mam cere o me altie, vi să trimi o iaca Marie, me mam cere o me altie. Zeren me qit pysheke, eu goja i lume to sa mirë po plete. Kapë ma më zeren me qit pysheke, eu goja i lume to sa mirë po plete. Goja i lume to sa mirë po plete, me fitua një anë vdeke. Goja i lume to sa mirë po plete, me fitua një anë vdeke. Hej, hej, ani me fitu e more, ani me fitu a se me vdeke. Kap ma më dzerën me gjithë pysheke, e u goja i lume to sa mirë po plete. Kap ma më dzerën me gjithë pysheke, e u goja i lume to sa mirë po plete. Goja i lume to sa mirë po plete, dili me peso si e kema dete. Goja i lume to sa mirë po plete, shikues të dashur të radio televizionit 21, mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi prap në emisionin e radhës të Qefe Qefe Kjo Dynja, dita dile 8 gjys, si zakonisht. E fillojmë javën, do më thonë, e para fillojmë javën, sepse nesë ja nisë honja, nesë dita honën në Gjakov, kështu që një javë ka qenë sigurisht me halë, me derte, po pse edhe me gëzime e me qef, kështu që java mu përmbyllë me qefe, qefe, kjo dynja më mërmenja që më mirë s'ka. Kështu që më zgaboni mik ndru kanalin pa hiri, sepse son të është një natë mase veçan në qefe, qefe, kjo dynja. Pse e thëmë mase veçan? Jo, pse në tjerë s'kanë qenë të veçanta, ta mënë puna, po se cila javë, po vjetë u bu ma veçante, ma veçan. A sonte, për me qenë kjo javë shumë e veçan, ne jemi përkujdesi qefe, qefe, kjo dynja, që në mesin ton, ta kemi një institucion kulturor kësaj radhe, jo personalitet, jo person që kalon ndoshta gjurmë në kulturë, në muzikë, në artin kosovar, po kemi një institucion kulturor të mirë fillt, shtetënor. Një institucion që më thonë të drejtën me një përvojë mbi 70 vjeçare, me një traditë edhe me një rrujtje dhe kultivim të traditës shqiptare, posaçërisht të këngës së mirë fillt shqipe. Unë me një respekt të madh edhe në një përgjithësi shumë të madhe sonte, kam derin që ju prezentoj para jush që po na ndjekni në këto qaste në Radio Televizionin 21, ansamblin kombëtar të këngëve dhe valëve Shota. Sigurisht që një vlerë madhe, një aset kombëtar me e thonë, apo një thesari madhë kulturorë, pse? Sepse qysh nga fillimi ansambli kombëtar i këngëve dhe valëve e ka pas
si për detyr edhe si për qëllim që këngën Shqipe ta ruaj dhe ta kultivoj, e pse jo edhe ta transmetoj në brejza që po vinë. Me ne sonte, me një respekt të madh, kisha pas dëshirë ta përshëndes dhe ta prezentoj drejtorin e përgjithshëm të ansamblit të këngëve dhe valleve Shota, zotëri Shefqet Gjocaj. Mirëmbrëma, zotëri Shefqet. Mirëmbrëma. Për të kalu të një këngëtare të një zë Bilbili që vjen nga ana e Gjilanit, edhe që me të vërtet këndon shumë moti edhe qysh moti këndon bukur. Me ne sonte në ansamblin këngëtar të këngëve dhe valleve Shota, është Mirëvete Bajrami Haziri. Mirëmbrëma, Mirëvete. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Për të vazhduar të një doajen i këngës, të një, unë i thëmë, zotëni i këngës, zotëri Erza Bytyqi. Mirëmbrëma, zotëri Erza. Mirëmbrëma. Sonte prezent, siç po shihni, ne kemi edhe valltarët dhe valltarët, andaj përfaqësues të valltarëve dhe të valltarëve, i kemi sonte zymrie Grajqevsi Shyti. E përshëndesim për pjesëmarrjen, faleminderit shumë zyrë. Faleminderit për ftesën. Sonte me ne është edhe kryetari i Këshillit Drejtues të ansamblit kombëtar të këngëve dhe valleve Shota, zotëri Faridin Spahia. Roma. Për të shkuar te një ish antare e valleve apo ish valltare e ansamblit Shota, zonja Suzana Drenica, të cilës i dëshoj mirëseardhje. Faleminderit. Të një valltar me krejt për masat e një valltari, ta themi drejtën, me konstrukt, me lëvizje, me pamje, me ne sonte është Besnik Grajqevsi. Mirëmbrëma, Besnik. Mirëmbrëma. Për të kalu të një valltare tjetër, Valentina Hazirin, të cilën e përshëndes shumë, dhe të valltari i fundit që sonte kemi në panel, zotëri Burim Fazlion. Mirëmbrëma, Burimi. Andaj që mos ta zgjas më tepër, ne kishim shku me dokumentarin e përgatitur nga Edita Rama dhe Dona Gjonbalaj, dhe kthehemi prapë në studion dhe bisedë. Ju faleminderit. Në vitet e 40-ta pas luftës së dytë botërore, rimëkëmbja e shteteve dhe jetës sociale-ekonomike, por edhe asaj kulturore, ishte një nga sfidat kryesore. Në vazhdim e kësaj, në vitin 1948 u themelua ansambli Shota. Si shoqëri kulturo-artistike, Shota bëri bashkë artist të kombeve të ndryshme që jetonin në Kosovë. Në vitin 1964, pas një veprimtarie disa vjeçare si shoqëri gjysmë profesioniste, ansambli Shota merr statusin e shoqërisë profesioniste. Rëndësia dhe misioni i saj ishte të ruaj, kultivoj e zhvilloj këngën dhe vallën bazuar në traditën e pasur të vendit. Vlerat e kulturës dhe të folklorit burimor në veçanti u shprehen edhe përmes kostumeve dhe ornamenteve që e karakterizojnë vendin. Në vitet e 60-ta, Shota bëhet ikonë e jetës kulturore në Kosovë më gjerë, duke përfaqësuar kështu bukurinë e valleve dhe këngëve tona. Pas paraqitjeve të suksesshme në ish Jugosllavi, për herë të parë udhëton jashtë vendit në një turne 100 ditore në festivalin ndërkombëtare në Zvicër, Francë e Belgjikë. Gjatë gjithë kësaj kohe, ansambli prezantoi veshje origjinale të cilat akoma ishin në përdorim të popullit në Kosovë. Në këtë kohë, Shotës ju bashkuan emrat e njohur që edhe sot përmenden për kontributin e tyre në këtë ansambël. Kompozitori njohur Fahri Beqiri u emrua drejtori ansamblit, ndërsa si këngëtare erdhen Nexhmie Pagarusha e Liliana Qavolli. Leze Qena dhe Melihate Ajeti u bashkuan si valltare. Ndërkohë, në vitin 1966, solistja e parë valltare e Shotës bëhet Hylkie Sadiku. Në vitet e 70-ta, Shota përforcohet edhe nga artistët si Skender Gjinali dhe Gjema Ilberisha,
i cili vjen si koreograf i shkolluar shqiptar, profesionist që solli koreografi originale të mbështetura në kulturën dhe traditën e trashëgimisë shpirtërore të Kosovës. Tani Mashota ishte një ansambël shumë i suksesshëm dhe aktiv. Kishte mbajtur koncerte në shumë vende të Evropës, Afrikës, Azis dhe për herë të parë në vitin 1973 filloi turneun 15 ditor edhe në Shqipëri. Atë kohë ansambli Shota mbante deri në 200 koncerte në vit. Gjatë viteve të 70-ta, ndër emrat që duhet përmendur për kontribut të madh në Shot, janë Nahire Suroj, drejtoresh, dhe Haki Shkreli, drejtor dhe valtar. Në fillim të viteve të 80-ta, struktura e antarve filloj të ndryshoj dukshëm. Numri antarve shqiptar rritet ndjeshëm. Në këtë periudhë shquhet kontributi i Nazmit Demajt, i cili punoi si korepetitor. Megjithatë, në vitet e 80-ta edhe Shota pson nga presioni politik i trazirave të kohës. Çdo herë më shumë programi i saj cenzurohej. Këngë valle të caktuara largoheshin nga repertori. Por përkundër këtij presioni, në vitin 1986 Shota merr pjesë në festivalin më të madh botror në Dijon të Francës. Në mesin e 150 shteteve konkurrente, Shota pati një paraqitje të jashtëzakonshme. Me vallën e Opojës në koreografi të Xhema Ilberishës, fitoi vendin e dytë. Një vit më vonë, vazhdon paraqitjet e saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vitet e 90-ta ishin reflektim i situatës së rënd politike. Shumë antar shqiptar të ansamblit u përjashtuan nga puna për të ardhur në një pik kur ansambli vazhdoj të punoj ashtu si kishte mundësi jashtë objektit të ti, përkosisht në objektin e shoqërisë kulturo-artistike Bajram Curri. Përkundër sfidave të kohës, pjesë e ansamblit bëhen solist të rinj si Ismet Bogujevci, Sinan Vlasaliu, Riza Bytyqi dhe Naima Bazi, Mirje Braha, Dardanët, Korona e të tjerë. Eja, eja, dorë për dorë, pesa pesku lihëm ne. Në këtë periudhë të vështirë, me përkrahjen e atë dhe dashësve, mundësohën koncertet të ndryshme në Kosovë, Malë të Zi, turneu në Turqi dhe mbajtja në jetë e ansamblit në përgjithësi. Përkundër problemeve dhe përndjekjeve politike, Shota vazhdoi punën. Në Korrik të vitit 1999, pas çlirimit të vendit, drejtori Hakim Ulliçi nxjerr vendim që të gjithë antarët e ansamblit të mblidhen dhe të kthehen në punë në objektin e tyre. Këtu fillon edhe epoka e re e ansamblit Shota. Tani me përkushtim, dashuri dhe vullnet më të madh se kur, Shota punonte valle të reja dhe kishte futur tituj të ri në repertorin e saj. Në 50 vjetorin e ansamblit, në vitin 2014, numëronte suksesshëm më shumë se 7000 koncerte. Sot, lista e njerëzve që kontribuan për Shotën është shumë e gjatë, ashtu si që është e gjatë edhe lista e sukseseve të saj. Shikues të nderuar, ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve Shota, sigurisht që e cek ka vënë fillim që është një institucion kulturor shtetëror, e sigurisht që çdo institucion e ka edhe udhëhecin e tij.
Në këtë rast ne kemi prezident drejtorin e përgjithshëm të ansamblit kombëtar të këngëve dhe valëve Shota, zotri Shefqet Gjocaj, të cilit edhe një herë sonte i kisha dëshuar mirëseardhjen në Qefe Qefe kjo dynja. Mirësi ju gjetëm, kënaqësi e jona. Zotri Shefqet, të jesh udhëhec apo drejtues i një ansambli kombëtar, i cili ansambël domethënë prezentimin që e bën më shumë se veten e vet që e prezanton. Domethënë na prezanton të gjithë neve, të gjithë kombin ton. Sigurisht është një përgjegjësi e madhe për ju, edhe ajo ndjenja juaj kur e keni marrë fillimisht udhëheqjen e Shotës. A ke menduar që është bashkë kaq vështirë? Kur kam marrë nuk kam menduar shumë. Se nashta nuk ishte ardhur. Jo, rrugës e kam pa që nuk është as e thjeshtë, as e lehtë, edhe që është përgjegjësi. Po, duhet përmend që në start, që në fillim të kësaj bisedës tonë, që unë kam pasur një fat në këtë punë për arsye se së bashku me mu si drejtori i përgjithshëm në të njëjtën kohë kemi filluar në vitin 2014 edhe me udhëheqjen artistik zotin Yl Beraslloni, i cili praktikisht është shtyll tepër e rëndësishme i cili mu më ka ndihmuar shumë. Na përshëndesim Yl Berin kudo që është. Edhe praktikisht e kemi ndihmuar njëri tjetrin, po jemi mirë kuptuar çdo herë, kështu që është vërtet unë e falenderoj këtu para jush, po me që ju e filluat me prezentime, edhe zotnit e orkestrës janë mbrapa atje, unë do doja praktikisht t'i prezentoj edhe këta. Janë një aset i ansamblit, janë praktikisht një ndër ato pjesë të rëndësishme, shumë të rëndësishme të ansamblit, me në krye u dheqë në orkesë zotin Fitim Bityqi, pastaj mentor Krasniqi, një instrumentist shumë vjeqar, edhe në ansamblin Shota, Avni Abdullahu, Fatmir Thaqi, Besim Behrami, është Baba Hoxhi, thujem na Blerim Ibrahimit, është Agron Syla, Ramadan Zeqiri, po ashtu një ndër instrumentistet më të vjetër me përvoj më të gjatë. Me pseudonimin Dani. Dani jonë, që ka qenë edhe prej orkestës Rami Sadikut edhe në Shotë, edhe Qendresa Bunjaku që është antare e rregullt pothuaj që tashti e orkestës sonë. Kështu që unë du me i falenderu edhe kësha kërku një durë tërkitje për ta. Praktikisht, ansambli Shota është institucion që këtë ju në fillim me një traditë shumë gjatë edhe sigurisht që ka pasë rënjët dhe ngritjet e ti, ka pas periudha të vështira shumë. Njerëzit zakonisht të dojnë në tri faza rritën e këti institucioni, unë konsideroj që janë katra, me një shkas dhe veçanë, se ansambli Shota është themelu në fakt në shtator të vitit 1950, me vendim të kuvendit të Kosovës. Pastaj në vitin 1954 është shumë njërë arbitrare me vendim të këshillit ekzekutiv të Kosovës, në fakt është pushu veprimtaria, mirë po nuk ka mujtë shuhet për asyse vendimi do të duhet ishte i kuvendit Kosovës edhe kuvendit Kosovës në atë ko i kërësum pejsh shqiptarve nuk ka pranu që ta bëjnë një akt të tilë. Edhe për 10 vite praktikisht ansambli ka pushu se egzistuari, se vepruari. Aj, ka qenë, ka egzistu, po veprimtaria ti nuk ka pushu. Dhe në vitin 1964, që shumë kush e merë si datë e themelimit të ansamblit, në fakt nuk është datë e themelimit, është datë e reaktivizimit të ti. Kështu që pej vitit 1964 dhe në vitet 90, është kjo faza tjetër e rëndësishme e rrites graduale, si ansambl ka qenë në ansambl, ta themi, multietnik, edhe përshka këtë politikave, edhe përshka këtë bile shqiptarët kanë qenë pakicë në këtë ansambël, deri në ardhjen e drejtuzve, fillimisht në vitin 1972 të profesorit të ndjerë, tani më Fari Beqiri që ka ardhë në krye, pastaj me politikat kulturore që i ka bo bashkësia krahinore për kulturë në atë ko, edhe që ka ardhë pastaj Skender Gjenali, një personaj të për e rëndësishëm, i cili praktikisht ka insistu që kuadrat shqiptare të shkollohen, bile koreografi jo një mirë njohur, i pari koreograf shqiptar në Kosovë, Gjemali Berisha, thotë po mështisha aju, unë nuk do të bëhasha koreograf.
Dhe pastaj, më dhonë, ka orë kjo periuda, kur ansamblin gradualisht rrit, po njëkohësisht edhe struktura ti nacionale është shëndru. Shëndru praktikisht edhe ka orë në vitet 80-ta, ku praktikisht pjesa dërmuese e ansamblit kanë qenë shqiptarë, pjesa më e madhe është fjala, jo dërmuese, po pjesa më e madhe, qysh ka qenë edhe përqindja e popullatës në fakt në Kosovë. Në vitet 90-ta, pastaj, sikur në gjitha institucionet tjera, ansambli Shota nuk i ka pranu masat të dhëndshme, edhe natyrisht punëtorë shqiptarë jenë dalë nga puna, jenë dëbun nga puna. Edhe ansambli Shota ka vazhdu këtë që une e quj, periudha e tretë, praktikisht të veprimit nën okupim, të një jetën paralele, që shumë institucionet tona në atë kohë bënë një jetë paralele, të fillu nga arsimi, shëndetësia të tjera, edhe ansambli Shota dhe më dhonë ka bo, edhe këtu kemë prezent pjestarë të asoj generate që kanë punu në kushte jashtëzakonisht të rënda, në të përndjekur, pa të ardhura, edhe kanë dhonë kontribut që ansambli Shota të mos shuhet. Edhe unë konsideroj që edhe këta njerëz meritojnë një njohje të madhe, për arsye se kanë mbajtë gjallë, edhe kanë mbajtë gjallë institucionin. Nuk jo ndërzu. Edhe ke marrë në fund në periudhën e pas luftës. Pas lufta, pastaj është tregim në vete, pjesën më të madhe të kësaj gjeneratë të pas luftës, të fillu nga këta që i shohim këtu prezent, valtar, këngëtar, shumica për tyne, praktikisht shumica për tyne, tash jenë të punësuar në ansambli Shota, jenë kjo gjenerata që ka fillu menjëherë në vitet e pare të pas luftës, dhe në ngritjen dikush ma herë, dikush ma vonë, edhe ansambli Shota praktikisht ka mri një nivel komplet tjetër profesional, që t'ju falenderu, po thëmë edhe punës profesionalet të udhëhecve artistik, që prap profesor Fari Beqiri ka pas një kontribut tja zakonshëm për asuj se ka punu një kutë gjatë si udhëhecë artistik i institucionit, edhe dhejtë ardhja e Ylberit Shëpërmena që praktikisht unë konsideroj që është një fazë e rritjes profesionale të ansamblit. Gjithsesi, edhe punës shumë koreografëve të njohur të gjithë hapsirës shqiptare, të cilët kanë bo punë të mrekullueshme me grupin e valëve, edhe praktikisht ansambli Shota tash unë konsideroj që përveç të gjitha atyne atributeve që ju i përmendet në fillim, unë konsideroj që është ambasadori më i mirë i kulturës tonë në botë. Sigurisht. Unë fillimisht kisha pas dëshirë pasi që sonte këtu kemi edhe valltarët po në përgjithësi sa antarë i numëron Shota? Ansambli numëron diku në rreth 50 punëtorë komplet, mirë po trupa artistike nuk ka më tepër se 36 7 veta. Dhe më thonë, trupa artistike andot në valle kënd... Po, trupa artistike përbohet prej grupit vallëve, që grupi më i madh, prej orkestrës ansamblit, edhe prej grupit të solistëve vokal, që praktikisht tash na kanë mbetë vetëm 2 solistë me kontratë punë është fjala, për arsye edhe ansambli çdo herë detyrohet që të marrë bashkëpunëtor, për shkak të restriksioneve edhe pamundësisë për mëshpall vende të reja të punës. Unë atëherë, nga që kjo karriku jam, nuk është karrika se ministrit, nuk është karrika se kryetarit qeveris, a se kryetarit shtetit, është një karrike e një udhëheqësi që nështë ta kish mujt me lutë shtetin që i zhdasht me bo pak ma shumë, që potencialin që kemi të të rritë, mos të alojmë për restrikcione financiare, sepse më të vërtet Shota më i tënë me qenë gjithmonë në top. Nështë ta më kini një. Zëtri Shefqet, e përmendë do më thonë që keni probleme, sigurisht që ka probleme, po këtu në Shotë janë gati krejt profesionista. Edhe, a kështë mujtë me nga të regu sa është vështirë me këto krejt të lashtë që i keni, me majtë një profesionist në Shotë? Unë besoj që edhe kolegë këtu që janë, do të flasin edhe për sfidat, edhe për gjitha. Unë e mundu që praktikisht këtë nivel që është mëri, për asyë se Shota ka arrit një nivel të cilën praktikisht nuk guxon me e ullë ma poshtë. Edhe ullet vetë vetëu në qofë se ki mungesa. Praktikisht që me majtë kitë nivel edhe gradualisht me rrit nivelin, të e plëtsu edhe me kurin e ansamblit. Dhe duhet ishte një kori i ansamblit. Edhe në orkestra ka për shumë mungesa bazike të instrumenteve, të rëndësishme popullore dhe folklorike, po edhe grupi valëve që cilët praktikisht përshka këtë moshës
Për shkak të ikjes disave nga nga Kosova, kem mungesa edhe se praktikisht një ansambël profesional 7 orë do duhet të kishte minimum 16 çifte valtarësh që aktualisht nuk i ke. Don kjo janë sfidat kryesore që të paktën me plotsuni herë e pastaj rrita e këtij rrita profesionale ansamblit është në dur të sigurta. Edhe është shumë e sigurt. Sonte me ne kur e prezentova si këngëtarja Mirëvete Bajrami Haziri. Po fillimisht unë Mirëveten e kam njoft si motra të Bajrami. Në kohën kur kanë nisë më këndu, kanë qenë dy motra, Mirëveti dhe Makbulja, e unë tash shfrytëzoj rasin që Makbulën ta përshëndes përmes ekranit, sepse Mirëvetin e kemi këtu, t'i uroj shëndet. Ka qenë një duet fantastik, e me të cilin duet kom pas fatin, edhe mi dëgju, edhe ka një herë më këndu. Andaj me një knasit të posaqë më sonte, i uroj mirë se ardhi Mirëvetit në emision, dhe faleminderit për prezencën, Miki. Faleminderit shumë për mikpritjen. Faleminderit që e falenderove dhe e përshëndet edhe motrën time. Unë të thash që është në Londër. Fatmirësisht ju kam njoftë përpara se më ju njoftën shoft për atë dhe shfrytëzova rastin, edhe përshëndeta Mirëvet këngëtore në ansamblin kombëtar. Është një ndjenjë pak më ndryshe tek një interpret. Prezantimin e parë e bënë prej Gjilanit, sa vjen, e më kujtove basin një smet, po abën tonë. Faleminderit shumë. Kur thoi ke pas në ndëgju, prej Gjilanit e me kënu shqip. Edhe këto e marsha ta mënë si kompliment. Si tho vetë përgjithsia në ansamblin shote, edhe pse ne jem ta mënë familje, konsideroj familje, gati çdo ditë jem bashkë. Por përgjithsia është shumë më e madhe kur këndon me ansambël, e sidomos paraqitjet tona, më së thëmë 99% janë të gjitha live, është një përgjithsi më e madhe. Mirëvet, sa është lodhshme puna në shot? Se si nën, si grua, do më thonë, është një përgjithsi pak më ekstra, në adim krejt, qysh jemi na babat edhe qysh jënë nënë. Do shtë ato pak i kom të i kalu, se fëmijët gati kanë fillu janë rritë, kom pas vështërsi në fillim, por tash i kom të i kalu, po është interesant që sa ma shumë që jenë skenë, përgjithsia të rritet edhe ma shumë, edhe ki emocione gjithëherë jonë edhe matë shumë, do është edhe matë mëdhaja se përherë. Mirëvet, që sa vite jenë shotë? Unë gati 16 vite i bëjë. Gati 16 vite, se dësha me ditë, a kim rrje dhe atë periudhen para luftës? Jo, unë jam mas luftës. Tash prezentimi është krejtë më ndryshë, sepse kemi edhe flamurin tonë. Definitivisht, ajo është krejt tjetër në djenë. Ka qenë periud pas luftës ku një kom pas vajzat e vogla, më ka dash më mirë pak në familje. Edhe pse aktivitetet nuk i kom dalë, po me ansamblin shota jam prej vitit 2006. Fillimit vitit 2006. Mirëvete, këto për shembull orarin e punës që keni, a është fleksibil për shembull për ju, apo është strikt si për krejt antartë? Jo, është njëjtë si për krejt antartë. Është orari, 4 orë i kem në prova, programeve të këngëve. Po, çdo ditë e kem, çdo ditë javës, 5 ditë javës. Mirëvet, unë kisha folë hala, po ma mërmenja shikus, kanë dëshirë me një Mirëvetin duke këndu, jo të vohë mua vetë me visarin, kështu që unë me një knaci të madhe e me duartë rokitet tona, kisha pas dëshirë që t'joftoj në skemë. Shire kam për të paje, as një herë.
de povara, uit-o pase tot aroi, curmă de șestece ova, uit-o pase tot aroi, formă ponută șerova, somne mai poate uitai, forme poanote și roba, somne mai poate lule që ma ke dhurue, e shikoj me shumë të shirë. Moj t'i put shasy të shkrume, që t'ndryqoj si gjepa hirë. Moj t'i put shasy të shkrume, që t'li qoj si gjipa hi. Mishtë dashur, pas këngve të kënduar nga Mirveti, unë e kësha pas dëshirë që të kthejem tek biseda që lidhet me ansamblin kombëtar Shota, e në këtë rast me kryetarin e këshillit drejtues zotrin Fahreddin Spahia, të cilin e përshëndes shumë dhe juroj mirë se ardhën e qefe qefe kjo dinjar. Faleminderit. Mirë u gjeta. A kishe mujt për shikusit që po na ndjekin këto momente, me na tregu cili është roli juaj në ansamblin kombëtar si kryetar i Këshillit Drejtues? Me ligj, Këshilli Drejtues është organi më i lartë i ansamblit kombëtar Shota. Dhe detyrat dhe obligimet e tij shtrihen kryesisht në aprovimin e planit artistik edhe planit buxhetor që e dizajnon drejtori i përgjithshëm edhe drejtori artistik. Ne natyrisht e trajtojmë një herë, pastaj nëse shohim se çdo gjë është në rregull e aprovojmë. Nëse jo, japim sugjerime që me ndërhy, me bë ndërhyrje të ndryshme dhe pastaj ai drafti final prap duhet më aprovu prej nesh. Dhe detyra tjetër e këshillit është me mbikëqyr punën apo zbatimin e këtyre planeve. Apo nga, rrinë në fjallë? Nga menaxhmenti, nga drejtori përgjithshëm dhe indirekt edhe nga drejtori artistik. Si këshill që jeni, këshillit, prej drejtorit përgjithshëm edhe prej drejtorit artistik ju vinë kërkesa. Po. Zakonisht për shembull, ku janë të përqendruar këto kërkesa? Në cilat llojet koncerteve? A janë më shumë koncerte kombëtare apo ndërkombëtare që duhet më dalë edhe jashtë? Ta shumica e këtyre që i përmend ti dizajnohen apo konceptohen në atë planin artistik edhe planin buxhetor. Kështu që ne gjatë vitit nuk kemi shumë ndërhyrje në këtë aspekt. Këshilli drejtues ka për obligim edhe me kriju politika kisha me thonë afat mesme dhe afat gjata për zhvillimin e institucionit. Për shembull, në planin e fundit, ne kemi bërë kërkesa për me... Disa kërkesa e kemi bërë. Për shembull, kemi bërë kërkesa për me kriju ansamblin folklorik, mrena institucionit. Një ansambl që s'ka egzistu as njëherë. Mirë po që i duhet ansamblit për prezentimin edhe të folklorit edhe në arenën vendore, po edhe në arenën ndërkombëtare. Pastaj kemi bërë kërkesa edhe për krijimin e korit të ansamblit. Një strukturë që është masa e domosdoshme për zhvillimin e ansamblit matutje. Kemi bërë kërkesa edhe për krijimin e arkivit të ansamblit, diçka që nuk ekziston. Jo arkivit ku mbledhen letra, po arkivit ku
ku arkivon valet, kompozimet, çdo gjë që ka të bëjë me këtë aktivitetin artistik të ansamblit. Ju kisha uru punë të marrë në vazhdim. Faleminderit. Edhe shoqëri që ju ka shota. Edhe shoqëri që kemi shotën. Sigurisht. Unë kisha pas dëshirë të kthehem te e prezentova në fillim si zotni i këngës. Edhe më të vërtet, unë me një respekt të madh se jam shumë i vogël në atë aspektin që e kom dëgju shumë më ti zonin e zotëri Rizo Bytyqit. Nuk ma mërmenja që kam betë dikush pa dëgju, po ata që pa hirë se kanë dëgju, sonë të kanë më shkri, sigurisht, po më të vërtet me prezentu një person si Rizo Bytyqi, sigurisht që duhet një mision i qefe qefe kjo dynja, pa dëshim. Po sonë të kemi si veteran i ansamblit të këngës dhe valës Shota, si veteran i këngës Mirëfill Shqipe, si një person që ka ditë me të ullë para televizorit edhe me ndëgju deri në fund. Rizo Bytyqi për ne dhe për ju. Zotri Riz, unë më thonë zotri, është hatër emisionit, për më thonë Agjariz. Mirë mrama dhe mirë se erdhe sonë të në qefe, qefe kjo dynja. Mirë mrama e mirë se unë kemi gjithë. Qefe, qefe kjo dynja sonë të përpos ati privilegjit që ka që ndodhet ansambli komtari, këngve dhe valeve, Shota, sigurisht që me pajtimin e të gjithë dhe më mërmenja është një privilegj ekstra që dhe jeni sonë të në një. Faleminderit shumë. Faleminderit. Masë të gjitha këtyne fjalve, po e një vetën pak jo letë me u shprehe. Beso që piqet ujit e ndalë e dullën ka goja. Faleminderit. Jenë një nga ta këngëtarët e rallë të asaj gjenerate që i ki mbjetu kohës edhe po vazhdojnë të mbjetësh. Receptin? A na jep receptin? Po, recepti po dijet me kënu, mes me undale asë njerë, edhe me kënë gjithëherë i gatshëm me ardhë dhe në emisionet si emisioni juaj. Agjariz, një pytje, se nështë apo kom qepë me të shfrytzupa. Ka edhe këngëtar të ri që të adhurojnë, sigurisht jo veçone. Po në kontaktin që e ki me këngëtar të ri, edhe nga përvoja jote që e ki, të shtresume, shka në kështë thonë? Neve si këngëtar, shka më bonja? Shiko, tashë, si cili këngëtar me kohë e ka trasu, si me thënë, atë rrugën e vetë, për shfar zhanërë, për shfar stilit të këngës me këndu. Tashë, për këngëtar të popullorë, unë e kisha preferu edhe ju kisha sugjeru që mos të dalin prej asaj borimores, prej traditës, të kultivojnë këngën e mirë fillë të Shqipës, sepse kënga jo në shumë e pasur, edhe tekstualisht edhe melodikisht. Pra ndej, të këndojnë Shqipë, të ndëgjojnë këngë Shqipë, edhe mos ta basardojnë me një fjallë tjetër. Une, kur të këmë dëgju, une gjithmonë edhe të këmë shqyqu. E kia sharmin tëndë që është originalitet jëtë edhe sharm jëtë në skenë. E që të të rritë, a mundën mi fitu, a kanë të lene? Për du mi ditë për jush. Ta është s'pëdi ju me hy në botën e tyre, po kjo është pak... Mu ma mërmenja që është e lene. Edhe nga natyra se cilit njeri më varët pak shtu. Unë për vete, kur dalë para publikut e njej një përgjësi, si shta dhe kolegja, ne kemi edhe përgjësi, kemi knasi, po kemi edhe përgjësi. Edhe emocionet vazhdimisht, vetëm rriten, vindu ke urrit. Edhe përgjësia vjen duke vrrit. Mu ma mërmenja që një këngëtar, nëse dënë me bo këngëtar, duhet me pasë edhe një pikë sharmi si bacariz. A kom drejt? Unë ma mërmenja që ju pajtoj gjithësyrë se agjariz ma mërmenja që dhe të prevjet i ki drejt, po me të vërtet vynë edhe një sharmë të cilin edhe e ki pasë, edhe e ki alja. Falem dhejrë për këto fjallë,
jem kam livdan shumë. Jo, bre, jo, s'um kam livdan. Besoj se jo. Besoj se ku gjosim të të livdu. Faleminderit, faleminderit. O, vin vaporat moj nane, bregut detit. O, dile shifni moj nanas, qërë të mretit. O, dile shifni moj nanas, qërë të mretit. Ka ndesh shumë. Shikus të dashur, se për thët, a gjaris për më livdan shumë. Nëse këngëtarët ne që jemi, ka disa këngëtarë që ka nga i bën hit. Po në rastin e Agjës Rëiz, është ai që këngët, ai ka bo hit. E kjo këngë, vinë vaporat, mëj nane, mune nuk e kom një, për i di kuj si jo. Faleminderit. Të kisha aftu sonte. Faleminderit. Për ne këtu edhe për shikus, më ma marru qefi. Me gjithë dëshirë. Me gjithë dëshirë. Faleminderit shumë. Sine moj nane, për shtatë vjetë.
Pasaj kongët e kënduar nga Gjariz, vin vaporat mojnane, une kësha dasht, me përkujtu edhe një ikon, që vitin e kalun, nala. Me një respekt të madh, një shok të ngusht të Gjariz, e i cili ka qenë Ismet Bëbojec. Po du, prej ëgjësërisë me nga kalzu për kundër emocioneve, sa është mungesa e balit? Mungesa e balit për mu është e shumë fisht. Edhe në ansambël, edhe si koleg, edhe si shok, edhe bashkëpunëtor, edhe gjitha. Sepse Ismet Bëbojecin e njohë nga vitet 70. Për e të parë, ka ardhë në shoqërinë e Bajramsurit, atëherë kur isha unë veçantar i asaj shoqërie. Më kujtohet shumë mirë, në atë kohë ishte edhe Sad Bisuri i ndjerë me harmonik. Edhe Ismeti erdhë me dëshirë mu bë antar i shoqërisë, Bajramsuri. Edhe kishte zgjedhë një këngë, me ajo këngë këta muzicientë të dinë, Munja ty ke 700 dyllet. Ai, si një djali talentu. Munja ty o ke 7 zymbyllet, ku ke do ishin o te 7 bylbyllet, aman, amane, amane. Këtë kam, përndirti valit. Këtë kam, Ismeti e këndoj me një, si më thonë, me një mjeshtri të rralë, dhe kështu që normal, edhe aprovimin sigurisht të jetë antari i shoqërisë dhe prej asaj kohe, do thotë prej vitit 70 me Ismet Bëbojecin e kemi kaluar gati më shumë se një gjysmë shekulli bashk. Në shoqëri, në dasma, koncerte, festivale, edhe shok të pandash. Kohët e fundit edhe si antar, edhe koleg të ansamblit Shota. Ku kemi bashkëpunu me ansamblin Shota edhe para lufte, por mas lufte ai u inkuadru pak ma herët, une pak ma vonë, njëherë si bashkëpunëtori jashtë, më ndaj u bëna, si me tonë, solist i rregullt të ansamblit, dhe kështu që deri në momentin që na la. Drejtor, si e pritet shkumin e balit, se bali për pas që ka qenë, si me thonë, aset komtar në kanë, ka qenë edhe shok, ka qenë edhe jaranë. Si ndikoj ajo në ansambël, sigurisht që... Ismet Bëbojecin si ka qenë edhe zyrtarisht i shpallën do ajer një ansambël i Shota, naturisht që i kja ti në mshim në ka godit shumë si edhe si ansambël. Ka qenë në kohën kur ka vdek, ka qenë një kosisht edhe antari këshillë drejtues të ansambëlit. Edhe ka qenë po ashtu ndër këngëtarët që në të gjitha koncertet që na i kemi majtë, edhe mas i ka mush moshën ato administrative të pensionit, bali ka qenë me ne. Edhe bile përveç dedikimeve tjera që i kemi ba, unë do doja me e përmen këtu, në base është natë qefësh prapë, po thëmë po ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e rronë për dashamirë të artit vitet e pandemisë. Se nga viti 2020, e deri tash kanë shku në atë botë më tepër se 60 artist në gjithë hapsina shqiptare. Une do doja që për gjithë këta një durë trokitje edhe një doli për balin.
ne kem vendosur që edhe në kalendarin tematik që të është përgatitur për këtë fund vit, të jenë katër emra dhe përveçëm titulli i kalendarit është katër emra për katër stin, që i dedikohet Nezhmije Pagarushës, primadonës e muzikës sonë, njëkohësisht edhe bashkëpunëtore rregullt të ansamblit Shota, drejtorit të parë shqiptar të ansamblit, edhe drejtorit shumë vjeçar artistik të ansamblit, zotit Fari Beqiri, Ismet Bugujevcit, pa dyshim duajenit të ansamblit, edhe njeriu të institucion që mund pëlqen të quaj Basëshot Shaqerhotit, të cilët kanë pasë përveç Nezhmijes që ka ikë në vitin 2020, dhe tre këta kanë vdekë në një periudhë shumë shkurt kohore, kështu që dhe më dhonë dhurat për të gjithë shikust. Une e kësha pasë dëshirë të përshëndes familjen e Balit, të ju e shëndet të gjithëve, e lumë ju për babën, a une isha drejtu ka agjariz më një lutje që me kong që i ka përgjithë sonte të nërë këtoj edhe njëherë, ta hekim këtë emocion ashtu si që ka ditë edhe Bali me na hekim. E gjithë dëshirë. Babe, ma si më shëmë në të i kja. Ma s'ke kënë pape se pape, se prej me jetonë me unda. Hajde ljule pra, hajde pra, moj ljulja alit, mos me len me hje kuzin, se të këndar si sy të balit, shumë të ashtin ka të pasin e ty. Se të këndar si sy të balit, shumë të ashtin ka të pasin e ty. Jare, ma se më shtjeni fjallë në mundim, ma si e din sa por të du. Zemrën ti me mira madhi, se mu kush ma kashtre në gu. Pritëm po vi pra, pritëm pra se me kamar mali, na u bashum që si e mi pap, do të më këtëraju si kur zokmani, me në tani një du me ra. Do të më këtëraju si kur zokmani, me në tani një du me ra. Ku pak nojnë këto aty ku më rijan, o famar. Ku pak nojnë këto aty ku më rijan, o famar. Parshe në bukur në në bojni, Shedë bukur në ropoj lija, hajde amat. Gjilla rushja rinë e bashe, o famat.
si bola të lalqe, o pama. Ku që e par si bola të lalqe, hajde ama. Sonë të me ne kemi edhe përfaqësuese apo ish valtare të ansamblit kombëtar të këngëve të valëve Shota për me tregu diçka nga historia edhe përpashme do më thonë se si kanë funksionu valët e Shotës edhe si kanë qenë organizimet asaj kohë. E për ne sonte e pranishme është zonja Suzana Drenica të cilën e përshëndes dhe ju uroj mirëseardhjen e qefë e qefë e kjo dynjo. Faleminderit shumë. Mirë se ju gjetëm, mas kësaj gjithë bisede pak relax, se sigurisht. Me vërtit qefe qefe është. Sigurisht. Si ish valtare, ish asistente, mirë po kisha desh me përshëndet generatën e vjetër. Në kshëbu dhe qefi në kshëbu. Kolekte mi, mirë po të e marë parasysh se ta generatat vjetrat shkun, kemi bit generata e re, kom fillu me gjelozu. Jo, jo. Ja, kom fillu me gjelozu. Ta shganë, thujnë, baltarët reja gjelozia reciproka, po? Nuk e di, po unë kom e të i parë, ka shtë bukra, të reja, unë veç, anë dhe, po jes plus... Robi plakët kur do në vetë. Jo, ajo po, plus Faredini në kraun e majtë, drejtori direkt, këgja fështire kom tashmë me pojtë. Zënja Suzana, shak shë mujtë me napru në qefi qefi kjo dënja nga to përvojat e juaja në atë kohë? Në vitet 85 ta jam punësu, si që cikje dhe drejtori ishte Gjimajdi Berisha, aj prej Ramsadikut, cili ka dasht sa do pak femna shqiptara, ashtë sa ka mujtë mi punësu në ansamblin Shota, prej 85-tave unë jam në ansamblin Shota, ku edhe sot e kësaj dite jam aktive, mirë po mire me edhe me kostume, sepse ligji së është bërë për mu ende me danë pension, kështu që i bëjthiri e nashta. Po, ka dalimet mdhaja, ka sepse në atë kohë... A dalojnë audicionet asaj kohë me këtë kohë? Në atë kohë ka qenë pak ma fështirë. Ka qenë shumë ma fështirë. Filteri ma i shpesh. Po, shumë ma fështirë. Mirë po dhe tash ka konkurse, ka audicione, gjitha mirë po atëre ka qenë jashtë zakonisht e fështirë me deportu në ansamblin Shota. Zënja Suzan, tash, do më thoni, i ki përjetu dy faza. Dy faza. Si Suzan, shka këna kështë të regu, a ka pas ma shumë interesim atëherë tash? Interesimi ka qenë edhe atëherë, edhe tash. Mirë po, në atë ko, nështë a jemi para gjyku, ne si femna e ko fjallën. Mirë po, kemi dasht edhe na, si të reja, në atë ko, në viteve 85-ta, më punësu në ansamblin Shota, me kam profesional, edhe na si valtare, me kanë profesionaliste, jo me valzunë për amatorizma. Faleminderit shumë, zënja Suzana. Faleminderit. Ofër zënja Suzana është përfaqësu si rritash i valtarve. Une, kërë prezentova në fillim të emisionit, përmenda që edhe përka konstrukte dhe për nga pamja, gjason në tipik valtar kreshnik shqiptar. Sonë të meni Besnik Gajqefci, të cilit i roj mirë së ardhin qeve qeve kjo dunjo. Mirë së gjëtëm, e faleminderit për fjallë të mira. Besnik, kom pas disa mësafir që në marrë me valë në emisionit e maherëshme, edhe i kom pytë sa është do mëzdoshme edhe fiziku i valtarit në ansambër apo në udhëheqin e valës. Për një interpretus është një kompozicion, do më thonë që ndonë ndërlidhe njona me tjetër. Dhe e baza, gjithsesi është fiziku, do më thonë, edhe mbajtja fizike, përgatitja fizike një interpretusi, po dhe ajo vizivja, do më thonë që duhet të ketë një fizik i një interpretusit skenik.
Pra, është, ka shumë faktor që duhet t'i plusoj në interpretus, po fiziku është baza kryesore, elementi kryesor që duhet t'a ketë në interpretus. Interpretusi ose valtari në ansambli Shota, si ku se edhe në gjitha ansambli tjetër, është qelësi i suksesit të një vepre krijimtarie nga koreografi për të interpretu mesazhin si duhet, te spektatori, po edhe për të kry punën që nesër korepetitori dhe e ketë përgjësi për të punu me neve. Besnik, dhe në sa valle i bëni mrena një koncerti, si ansambl? Ansambli Shota i ka politikat e veta që janë organet kompetente që i zhvillojnë ato. Edhe në varsisht prej përmbamjes të një shfaqje, tematikës, edhe përsaktohet edhe... Numri valle. Dikur në maj shfaqje koncertale që jo ma pak se 5 valle jem realizue në një koncert të Ansambli Shota. Në kohën tani që ka evolu dhe ka avancu dhe punë Ansambli Shota, është një formacion ma ndryshë se sa nga kalumja, dhe me thonë, zakonisht i kemi 3-4 valle në një koncert. Dhe me thonë, 3-4 në koncert. A kështu një përtarën e ju i denë, sa valle i keni? Jënë dykon rrëth 50 krimtari që Ansambli Shota i posedën. 50 krimtari. Edhe mirë po në programin edhe politikën e programit, zakonisht për gjithdo vit kalendarik përsaktohen ato koreografi që janë me prioritet. Na interpretus vetëm mja japëm hakun që i përshëndes gjithë kolegë një pajdalu. A kësha mujtë në me marrë lirë nga drejtori dhe nga kryetori që me po një vale nga ansambli këngëtar? Po, ajo është fjala jonë. Apo aprovon? Ajo është knasia edhe jona. Shtu që une me knasiju kësha ftu me duart rokitet tona që ta shojnë valën një.
Pas saj valet të luajtur nga ansambli kombëtar i këngëve dhe valeve Shota, unë kisha pas dëshirë të drejtohem antarës së valeve, apo valtarës, zonjë Zymrie Shyti, sonte, t'i uroj mirë së ardhje në emision dhe t'a falenderoj për prezencën. Faleminderit edhe nga ju për ftesën dhe për hapësirën që e dhatë, do thot për ansamblin Shota. Valleja të cilën sapo e ndoqëm edhe vallëzuam ne me kënaqësinë më të madhe, është valla që na jep emocion të veçantë, sepse është punuar enkas për pavarësinë e Kosovës nga koreografi Femi Shaqiri, muzika e bërë nga Fahri Beqiri, ndërsa teksti i këngës që këndohet është e shkruar nga Riza Bityqi. Ne atë valle e luaj me emocion të veçantë, sa herë që këndohet, çdo herë përjetojmë më mirë, do të thot me emocione dhe më të thellë. A na tregon sa i nevojitet një valltari, sa kohë i nevojitet që ta mëson një valle? Varësisht edhe nga prezantimi ose puna që e bën koreografi, do të thot forma që ai e gjen. Do të thot ka raste kur e mësojnë për një javë, ka pas raste kur për një javë i kemi mësuar 3-4 valle, në mënyrë rast që e kemi përgatitur një koncert përmes ku koreografit i kanë bërë kolegët tonë, do të thot në varet edhe komunikimi që ka koreografi. Do thot, ajo që na prezentohet edhe forma që na prezentohet materiali i valleve, varet nga ai që është para nesh. Sa jeni të gatshëm domethënë me fillim me punu me të ri, me fëmijë, a keni menduar çka? Po këtu secili e kemi jashtë Shotës, do thot secili mirë me aktivitetet. E për brenda Shotës për shembull, a keni menduar më herë? Jo, kjo gjenerat që jemi tani nuk merremi me fëmijë brenda Shotës, është duke u punuar diçka na drejtim, që besoj është drejtori, po. Drejtori mund të përgjigjet në këtë pytje. Por që jashtë Shotës punojmë gjithë me të gjitha gjenerata. Shembull e kemi rastin na që punojmë me gjenerata plus 50, po. Që i mësojnë valet, ushtrojnë, është sport, rekreacion, për komplet. Po, jo, sigurisht që jo për programi, por që është e nevojshme dhe çdo ditë po paraqitet interesimi që të mësohen vallet tona shqipe. Drejtor, sa kish bajt organizimi juaj edhe një seksion, domethënë të vallëve të fëmijëve, me kyç fëmit, a ju ka shkuar ndonjëherë në Arman? Absolutisht, Shota ka pas më herët grupin e fëmijëve. Ka qenë kohën kur koreografi i ndjer Suleman Shala ka punuar me grupin e fëmijëve. Pire një pjesë e valtarëve tash që e nëntarë të Shotës, kanë qenë valtarë të ati grupi. Ma vonë, kjo politik e vazhdimit të grupit të fëmijëve praktikisht brenda ansamblit nuk është vazhdu. Sigurisht që ne e kemë po të nëvojshme për dy arsye. Kjo është në planin tonë strategjik, ka qenë hapja e Akademisë Fëmijëve. Kultivimi i vallës edhe i këngës tonë në Mirëfill duhet të bëhet edhe të brezat e ri, e përmeni Zymria, sigurisht të gjithë shumica, nuk po them të gjithë, por shumica, pjesa dërmuese e antarëve të Shotës kanë edhe grupet e fëmijëve që punojnë me ta. Gjithsesi, ne kemi pa të nevojshme që edhe brenda ansamblit të jetë një akademi e të fëmijëve, ku me të cilët do të punonin të gjithë profesionistë, jo vetëm me grupin e valëve, po praktikisht të mësohet edhe lënda folklorit, pastaj edhe kemi para pa edhe seksionin e instrumenteve. Mirë po është mirë që ansambli Shota praktikisht e krijon një rrjet që të ketë ansambli edhe të paktën në qendra të mëdha regjionale, mënyrë që si filiala. Mënyrë që pastaj pituni të furnizohet me valltarë të gjeneratave tjera, se kjo gjenerat nuk ka më vallëzu këtë jetën. Unë kisha pas dëshirë që para se të vazhdojmë me bisedë, zënjën Mirëvete ta lusë edhe një herë që të na këndoj një këngë që ajo ka përzgjedhur. Për herët parë dashni në pilova, e për i veç të i menu, por të potut në mos ka kota, më të i djali qka ke me mu. Por të potut në mos ka kota,
jetë ma these, tjetër zduhe, por ti tash m'harro fe kret, qove fjallëse, je lartuhe, e ti tjetër tash ke gjet, Shikues të qefe, qefe këtë dynja, shpresoj që po kaloni mirë, sepse ne këtu po kalojmë shumë mirë. Prandaj, ky pozitivitet që është mërënda në salë, sigurisht që po transmitohet për mes ekraneve dhe në për familjet e juaja, dhe faleminderit shumë që na keni leju të jemi pjesë e familjeve të juaja. Kisha pas dëshirë që bisedën të anisi me valtarin Burim Fazliu, që son të kemi prezent, dhe të juroj mirë së ardhën e qefe, qefe këtë dynja, Burim, mirëmbrëma dhe mirë së erdhe. Mirëmbrëma Visar, mirë se të gjatëm. Burim, mu për më bënë përshtypje veshja ju i sonte, në krasim me besnikit që ka qeleshën plisin ton, ti e ki një plis pak ma ndryshe. Unë e kam marrafsh. Marrafsh. Prej cilis tre vjen veshja ju i? Unë tani jam i veshur me kostumin e Dibrës. Dibrës. Dibra në i rajon e maj pasre me motive populore Shqipe, me krye që janë dërpe Shkopin, dhe më thonë, jam me veshje Dibrës. E thashtë dhe ma herët, njerëzit mendojnë që me valzu është letë se nisën prej ahengjeve të ndryshme, po me dalë në skenë është pak ma ndryshe. Jamë në këtë botë, qysh ku e më kuen dhe ma i vogël, se në valë e më kuen ku e më kuen ma i vogël, po e di që dhe më thonë, levizja dorës duhet më shku ka shikimi, busqeshja s'duhet më mungu kursysh, si dhe mos të gjinia femnore, po sa është e vështirë që kjoj koordinim mrena që aty në 5 minutave, edhe ajo përgjithsi, a e shë vetën që të lodhë qaj 5 minut? Po, gjithshyshe është e lëshme dhe është përgjithsi që s'diskutohet. Tu e morë parashyshe që atë obligimin vetë që e kije, për me dollë, mos pare vetë mirë, po pa janë ashkalu edhe kolegët. Nuk e ki përgjithsin vetën tonën, po e ki edhe përgjithsin e kolegët, a është një distancë e njëjtë, a jemi të bo, e kemi distancën e njëjtë përgjithsi, a do më thonë jemi koordinum, është një përgjithsi totale, kështu. Po puna e përditshme, në pak e letësën ato. Ta bënë rutinën. Po e merëmi me detajet, me asë ka që na përmisojnë edhe valtarët matë vjetër që jemi, për shumë, si Suzi që i kemi këtu, ose Shpenderudi që ka qenë një kohë të gjatë. Shpenderudi përshëndesim shumë. Ka qenë solist edhe i ansamblit, e kemi asajde që ne nga një respekti tina i thrasëm edhe doj, ma shumë shkurt, doj. Kështu që tëna këto, me sugjerimin atyne, me vetë punën tonë individuale, me të korepetitorit që është paranesh, gjitha ato, në punë e përdiqme, apet pak e letësën atëfar përgjithsin kur dolim në skenë ose paracitjen tonë. Sigurisht, faleminderit, bëjmë shumë. Shikues të nderuar, unë nga vendi ku isha ulun, erdha për shkak të respektit që kam për ekipën e valtarëve, po të njëjtën kohë në atë ekip kemi edhe këngëtar solist, ndërta është edhe Lulzim Krasniqi që sonte Lulit i kisha dëshuar mirë se ardhën e qefe qefe kjo dynja. Faleminderit, Isar, faleminderit të dhe. Luli është një asi që ju kemi sonte. Shumë faleminderit. Këtë rast po du më të pytë në atë këndin e këngëtarit. Si është ajo ndjenja e Lulit kur ka kuptu që ka kalu audicionin edhe prej datës qëka që kemi bo këngëtari ansamblit edhe valtari ansamblit Shota? Si me përshkru kur është privilegj shumë i madhë me qenë valtar dhe këngëtari ansamblit këngëtar të këngëve dhe Shota. Njëherë kur ki punë me artist më dhej, me artist që gjithmonë kalon gjurë në kombin tonë. Unë e parë se më vazhdu me Lulin intervistën kësha pas dëshirë fillimisht ta bëj një përshëndetje speciale për një person special, sigurisht. Ajo është zotëri Ilbera Aslanaj, drejtori artistik i ansamblit kombëtar të këngëve dhe valëve Shota. Ta falenderoj edhe personalisht edhe në emën të emisionit Qefe Qefe Kjo Dynja për punën që e bën në ansamblin kombëtar dhe për përkushtimin që e ka. Ilber, bravo.
po unë tash të vëdum i vetë dishka Lulin. Lul, reportorin sigurisht që Ylberi e përgatit, se është drejtor artistik, ajo për dijet. Atë ka ndodhë në herë, më shku mi thunë Ylberit, Ylberi bërë kësha knu që të kongë, se fort për mdogët që e kënoj mirë, më thunë Ylberi, ose po, ose jo. Po, mas mirë e din punën për shamu Ylberi, sepse aje vlerëson qa do të me qitë. Le Ylberin, mës ma livdo. Ty atë ka ndodhë më shku të Ylberi, më thunë Ylberi jo për shamu. Po, po, më ka ndodhë. Po, po. E më Ylberi. Sigurisht që pak humor se Ylberi ne ka një anë ton, jo veç une, po kushdo që mirret në art Ylberi ne ka shok, po personte ka thënë çka ke përzgjedh apo çka ka përzgjedh Ylberi për ty. Bashkë kemi përzgjedhur këngë. Bravo. Bashkë zaman të djalërisë. Atë me kënaqësi të ftoj që ta pushtosh skenën Lul Krasniqi. Zaman të djalëris, por sa i busha 20 vjet. Bash zaman të djalëris, por sa i busha 20 vjet. Më djeg mavi i shtëpis, më shkoj jeta në gurbe. Më djeg mavi i shtëpis, dyshe ka fluturoni, po ajat një porosi. Ju dalën dyshe ka fluturoni, po ajat një porosi. Vendin ti kone ta kaloni, ju përshëndeti djalojri. Vendin ti kone ta kaloni, të dashur se cila naj, se cila ngjarje e ka në gjuhën popullore Fajronin. Hera par që më ka ndodhë më mërzit që po vje Fajroni, ka qenë sonte, andaj unë e fillimisht kisha pas dëshirë me një respekt të madhë. Ta përshëndes edhe njëherë ansamblin kombëtar të këngëve dhe valeve Shota, në radhë të par orkestrin profesional dhe fantastik që sonte na kanë përcjellë me këngë, faleminderit shumë. Grupin e valtarve që më të vërtet na pruni freski edhe në sken, edhe në ekranit e juaja, të gjithë pjesëmarrësit sonte që ishin me ne, i falenderoj nga zemra, ju uroj shëndet dhe jetë të gjatë, e po ashtu edhe juve shikues të dashur, duke ju dëshiruar një javë të këndshme që po na vjen, me shumë dashni edhe shumë buzëqeshje në fytyrë, edhe mos harroni që nesër është e honë dita pazarit në Gjakovë, unë ju them natën e mirë dhe kalofshi mirë.